Do të kem tani një komunikim me kolegun Osman Stafaj, si lindodhet në Air Albania, për të mësuar më shumë lidhe me përgatitjet e fundit të rreth të organizimit kuvendit të Partisë Demokratike. Osman, mirëmëngjes, përshëndetje, si paraqitet situatat? Edvin, mirëmëngjes. Teksa ora është 9:20, tu tek Air Albania ka nisur pra prej rreth 30 minutash pyrja e delegatëve të Partisë Demokratike për në stadium. Në fakt pas shpinës sime ndodhen delegatët pra hyrja ku delegatët pra bëjnë për në stadium, fillimisht ata kontrollohen një herë nga vetë disa përfaqësues të foltores, kontrollohen bexhet dhe më pas kontrollohen edhe nga security i cili është vendosur këtu për të siguruar mbrojtjen e çdo e këtij kuvendi thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha. Por duhet të them edhe se ne si media kemi tentuar pra për rreth 30 minutash të hyjmë në ambientet e brendshme të stadiumit Air Albania, por security nuk na ka lejuar duke deklaruar se urdhri është që kamerat pra media të mos hyjnë brenda në stadium. Në fakt kjo është një lloj problematike për ne gazetarë, duke qenë se edhe vetne me bexhat tona si gazetar nuk na lejohet dhe na është thënë që ne nuk i njohim dhe duhet keni një tjetër bexh të dhënë nga stafi i këtij që bën këtë organizim në mënyrë që të hyni brenda Air Albania dhe për të ndjekur punimet e kuvendit kombëtar, për të cilin zoti Berisha ka deklaruar se ka edhe firmat e nevojshme për të zhvilluar punimet pra të këtij kuvendi. Si agent e ditës së sotme, ky kuvend ka që të votoj dy momente të rëndësishme sa i përket ndryshimeve statutore dhe me vot të fshet shkarkimin e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha. Nga jo se çfarë ka mësuar, do të ketë rreth 20 folës, të cilët janë pjesë, pra kanë qenë pjesë e foltores gjatë këtyre ditëve, por nga ana tjetër do ketë edhe persona të tjerë për cilët ne nuk na janë bërë të ditur emrat, por do të shikojmë pra në momentin pra në orën 10 dhe kur do të fillojë se cilët do të jenë ata. Ndërkohë, po ashtu ditën e djeshme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se në orën 12 në selinë qendrore të Partisë Demokratike në Tiranë pret demokratët për të festuar pra edhe ditëlindjen e Partisë Demokratike, pra një moment historik për Partinë Demokratike në vitin 1991 kur ajo edhe u krijua. Sa i përket informacioneve tjera, ditën e djeshme, po të vinë? Për të ndalur në disa detaje, është thënë që përpara kuvendit, pra përpara këtij kuvendi do të bëhet edhe verifikimi një për një të gjitha firmave të delegatëve. Si pritet bëhet si procedurë ky verifikim, a ka më shumë detaje nga organizatorët dhe si është menduar pjesa e mediave kur ti thuaj që nuk lejohen mediat për të hyrë, si do të bëhet transparenca apo thjesht do të bëhet transmetimi me regji qendrore? Ajo se çfarë është lajmëruar ditën e djeshme është se transmetimi do të bëhet me regji qendrore, kjo është lajmëruar, por interesi të paktën i mediave gjithmonë ka qenë edhe në aktivitetet e tjera është se ka kërkon që tjetë vetë prezent me gazetar apo dhe kamerat e saj në mënyrë që të bëj transparent çdo moment të mundshëm. Pa dyshim që informacionet ne kemi kërkuar dhe ditën e djeshme agendën, por dhe informacionet tjera se si do të kryen disa procese, detaje teknike, por nuk na janë dhënë këto informacione pasi ky organizim duket e disi hermetik pra për gazetarët, kështu që do të presim se çfarë do të ndodhë në vazhdim, nëse do të ketë një ndryshim të këtij vendimi, mund ta themi kështu pasi personat të cilët të bëjnë dhe kontrollin security na deklaruan se persona pra të cilët janë përgjegjës për këtë organizim nuk na kanë konfirmuar që media të hynë brenda. Osman, edhe diçka tjetër në lidhje me masat e marra nga policia, sheh pranë të shtuar të forcave policore aty rreth stadiumit, si edhe masa të tjera të gatishmërisë, nëse do të ketë gjithnjë, nëse do të lindë nevoja për përdorimin dhe për ndërhyrjen e policisë. Në fakt të vinun ka më shumë se 30 minuta që ndodhem. Pra edhe një vëzhgim rreth e qark dhe në fakt nuk kam parë një pranit shtuar të uniformave të policisë për të mos thënë asnjë polic i cili të ndodhet në këtë vend apo rreth, të paktën deri tani. Për lidhjen, për informacionet edhe për atmosferën që përcolle, nëse ka zhvillime patjetër që do të rilidhemi së bashku. Faleminderit. Faleminderit juve. Do të vijoj me të tjera informacione. Ndërkohë, krye demokrati Lulzim Basha ka ftuar demokratët këtë të shtunë në selinë e Partisë Demokratike në orën 12
me rastin e ditlindjes së kësaj partie. Në një ftesë drejtuar demokratëve, Lulzim Basha shkruan se demokracia u transformua në një ideal të pathyeshëm, ku vlerat dhe liria e shqiptarëve triumfuan mbi gjithçka. Le të kremtojmë së bashku këtë ditë të shënuar, përfundon ftesa e kreut demokratë.